Konferenca e kryetarëve e para për këtë sesion parlamentar vendosi nisjen e punës për reflektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese lidhur me ligjin për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. Ky i fundit është një nga 7 ligjet organike të reformës në drejtësi, që prej maji 2017 me disa nenet është fuqizuara me vendim të gjykatës kushtetuese. Prej 8 muajsh kjo e fundit konfirmoi vetëm pjesërisht ankimimin e Partisë Demokratike duke kthyer tek ligjvënësi edhe nenin përgjegjës për përcaktimin e kompetencave të këtij këshilli. Kushtetuta e vendit, në nenin 149 fraksion A të saj, përcakton përgjegjësitë drejt për drita të këshillit. Këshilli i lartë i prokurorisë ushtron këto përgjegjësi, emëron, vlerëson, ngrenë në detyrë dhe transferon prokurorët e të gjitha niveleve, vendos për masat disiplinore ndaj prokurorëve të gjitha niveleve, i propozon kuvendit kandidatët për prokuror të përgjithshëm sipas ligjit, miraton rregullat për etikën e prokurorëve dhe mbikëqyr respektimin e tyre, propozon dhe administron buxhetin e tij, informon publikun dhe kuvendin mbi gjendjen e prokurorisë, ushtron funksione të tjera të caktuara me ligj. Gjithashtu, ligji mund të parashikojë krijimin e komisioneve vendimmarrëse pranë Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ndërkohë, i njëjti ligjvënës, minus antarët demokratë të tij, vendosi në ligjin për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë, në nenin 159 të saj, se kompetencat e Këshillit që nuk përmenden në pikën 2 të nenit ushtrohen nga komisionet. Ato që përmenden ushtron nga mbledhja plenare bazuar në propozimet e komisioneve përkatëse. Ajo që ndodhi ishte se në pikën 2 të këtij neni nuk listohej as edhe një kompetence vetme e cituar në kushtetutë si përgjegjësi e këtij këshilli, duke ia kaluar ato de facto komisioneve të përhershme pranë këtij organi. Për këtë arsye, vendimi i gjykatës kushtetuese në paragrafin 21 të saj thotë se gjykata vlerëson se të gjitha kompetencat e parashikuara nga kushtetuta duhet të implementohen si të tilla në ligj dhe nuk duhet të delegohen komisioneve. Duke theksuar se komisionet janë organizma ndihmës në varësi të këshillit të prokurorisë, ato nuk mund të ushtrojnë atributet të njohura shprehimisht nga kushtetuta për KLP-n. Kjo duke dalë në përfundimin se neni 61 dhe ai 159 i ligjit për funksionimin e organeve të sistemit të drejtësisë bie ndesh me kushtetutën e Shqipërisë. I tillë ishte dhe fati për nenin 5 dhe ato 103 të këtij ligji, të shfuqizuara nga gjykata kushtetuese me arsyetimin se mënyra e paqartë e shprehjes në ligj për shkeljet disiplinore të antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe atit të gjyqësorit përmes referimit në një ligj tjetër nuk garanton mbrojtjen juridike të këtyre organeve. E teksa diskutohet se ajo që ndalonte krijimin e Këshillit të Lartë të Prokurorisë ishte kandidatura që vjen nga shoqëria civile. Sot në proces për zgjedhës, fakti që ndron se pjesë të ligjit organik që përcakton mënyrën e vendimmarrjes në këtë institucion është konsideruar antikushtetues nga gjykata dhe ligjvënësi shqiptar është i detyruar të sjellë ligjin në binarët kushtetues.